Ti jam këtu në studio me një artist shumë të ri. Na vjen nga komuna e Novobërdës, konkretisht nga fshati Labjan i komunës e Novobërdës, i cili vjen mësimet në klasën e 8 në shkollën fillore Azdreni në Labjan, por që është tetin talentuar në fushën e pikturës. Është Eron Ymeri. Eron, mirë mëngjesi dhe mirë se na ke orë. Mirë si gjitha, falem dhe për të. Si Eron, për ndryshe, mirë? Mirë shumë. Qysh për shkojnë mësimet në shkollë? Mirë shumë. Edhe në sajt të këtyre punimeve që na ke sjellë këtu dhe informacioneve që ne kemi marrë, ju keni shumë talent në pikturë. Më thoni, sa po angazhoni në pikturë krahas mësimeve të cilat i keni obligative në shkollë, apo jo? Sërë që kam këtë lirë, mirë me pikturë dhe pikturaj shumë piktura. Ok, unë me që përshë shumë piktura këtu, ti kritikon për jakushtu ishe pikturave? Më shumë pikturave, për edhe mësimit. Edhe mësimit, ok. Qka të pëlqen ma ti për kërë është fjallë për të pikturat? Pejsojët, natyra, natyra vdekur? Natyra, ma shumë edhe natyrat e qeta. Edhe natyrat e qeta. Ok, a ki prezentu punime të në shkollë? Po, kemë bo ekspozitën për fesën 28 nëntorit dhe 19 prillit. Kanë qenë gjithë shikus që i kam po, ju kam pëlqy shumë. A vetëm ti ke pas pikturat, a ka pas e të kanë shok tjerë? Êshtë edhe një shok i me talent si unë kështë, jemi dëtë njëjtë, bashkëpunojmë bashkë me piktura. Veç kryesisht kanë qenë tuat pikturat? Po, edhe të ati ka pas. Ok, sa po të përkrojnë në shkollë profesorat, arsimtarët? Shumë. Shumë më përkrojnë edhe mësusja ortit Vjolca Alio që nga ka motivu me më zhvillu këtë talent edhe në shkollë dhe me mjetit e saj dhe me mjetit tona. Po në shpe? Në shpe. Kështë ke punë të në shpe? Në shpe shumë mirë edhe familja më përkrojnë shumë e ka dhënë maksimumin. Ok, i mirë shumë. Përveç që në shkollë i ke prezentu punimet, a ke pasër as dikun tjetër mi prezentu? Jo. Në për Kosovë? Jo, tjetër Kosovë si ku më prezentu për Kosovë. A kanë diskutuat në shkollë që punimet i ke shumë bukra? Po, kanë diskutu e ku më fitu edhe një minjoje për në fushën e artit, pa morë. Oke, mirë shumë. Nga shkolla. Mirë shumë. E, po them, a kanë diskutu që me t'i prezentu punimet në qoftë në qytetin e Gjilonit, apo me t'ndihmu për me hapë një ekspozit personale, edhe pësi e i rinë mosh, po pas ke shumë punimet bukra. Edhe kogja... Po, e kanë mendu këto, besoj se do t'a realizun. Mirë shumë. A ko edhe t'i kusht tjetër në shpe që meret me artë, apo t'i ke dojnë kështu i veçantë? Edhe mami ka pak talent. A shë i më shumë e latë, unë e me ngjyra. Qështu ja ku më njështë për klasës 6. Për klasës 6, a? Mirë shumë. Eron, më thoni se ti e koncentru në fushën e pikturës, në fushën e artit. Tashmë nuk mund themi që e ke veç pasion, a? Me që ju kere ka që seriosisht punës. Besoj se dhe kur të rritin du të marë si profesion. A ki mundësi me për cilë të ngjarjet kulturore të pikturave, të ekspozitave në Kosovë? A ti interesojna, tjepet mundësia me i po ndoj herë? I për cilë ndoj herë, për jo dhe regullisht. Jo dhe regullisht. A ki noj individ cilës ti referohesh edhe ndoshta e ki idol cili meret me pikturë? Për i Pablo Picasso-s, e këmë për cilë dhe atë në shumë. Dhe i bratit ti, ja? Po, dhe i bratit ti. E në Kosovë nuk është se fort? Jo, së pa një kresushë. Okej, nuk i djetë Eronin mund të ashojmë në një të artëve edhe jashtë vendit, me që është i rinë moshë dhe premton shumë, por ndoshta duhet përkraje. A je optimist se njerës të komunitetit tonë dhe aty ku ti jetonë dhe kanë me të përkraje, kanë me të shtypë për para? Pësëj se po, se edhe që unë pëlqejnë. Mësej se po, ka kam më përkrao dhe ku të rritëm. Oke, mirë shumë. Neve këto, gjatë kësaj bisede, patë mundësi, të shojmë disa nga punimet që nga ka si e Eroni, e familjarët e Eroni të cilët e përcëllën të në studia, thanë se ka dhe ma te, përse ka, sepse neve nuk në zuri vendit i prezentojmë gjitha këto që nga ka si e lësot, edhe gjitha kanë shumë koloret dhe shumë gjyra dhe gjyra shumë të bukra të cilat kjo ka rritur të prezentosh. Ndo një portret ke realizu, Eron? Nuk u morë me veti se këmë realizuat. A këmë realizuat dhe për tretë? Po, këmë realizuat, për tretë e më latë. A të ka kërku dikush për mja u bonu i pikturë, me porosi diska në përshpe? Po, më kanë kërku, disove ju këmë jepë dhërata, për herë të parë ju këmë jepë dhërata, gjëve, familjarve. A në cëtë dhe ju këmë bukan e dhërata? Ta shmë si ju jepë dhërata marë. Parët, që piktura? Okej, po
mësimet në lanë tjera qysh të mbrojnë? Me mësimet shumë mirë, gjitha pesë, i kam pikë lasë sport dhe rinë tëjtën. Okej. Gjitha pesë. E, kjo është prej atyre në zanzve që edhe artin figurative ka me merit, se edhe shokët e tu aty me siguri kam peshën në artë figurative. Po, gjithë. Edhe pëse s'kam piktura. Eroni është prej atyre në zanzve që me merit e ka, sepse këto lëndët e shkatsi, si që quajmë ne, ndoshta nuk notohen aqë korekt studentët, jo gjithë kanë talent për pikturën, për shambull, vajza ime në klasën e parë nuk din me vizatu, edhe unë i kërkoj me vizatu ma mirë, edhe ka notë mirë në artë, a e më thëtë, unë nuk jam piktore. Kështë që Eroni mund të quajnë piktor i artëshëm, i cili e ka zhvilluar të talent që nga klasa e gjashtë. Po ma herë që klasa e gjashtë, a kesh karavitë të kërështore në përlitra? Për fëmiri, se këmë përcjel në emision Artisti Tak Fak që okun, e këmë përcjel shumë edhe e këmë morë një sperim për tina. Për herë të pare, pikturin e pare këmë bu në fletë, edhe për klasës 6 dhe 7 në këmë bu piktura në fleta. Tanë ja këmë fillu në pelhura me piktura. A i runë ato punimet e para? Po, i këmë rritë kënë gjitha në shpejkëm. Gjitha në shpejkëm, bravo. Eron, unë pata knajtësin që të pata sot në studio këtu. Dëshiroj shumë suksese. Edhe unë po presë se njerëzit ku ti vepron atje, vepron, studion, mëson, vizaton, kanë vetë për kra, edhe me që kej ka të shumë punime, ta organizoshe dhe një ekspozit personale në komunën tuaj. Ok? Po. Ok, Eron, faleminderit shumë suksese këtu. Shumë, edhe një përshëndetje nëse banë. Po? Me përshëndes shumë familjen time që galon gjithë kontributin për mu, maksimumin dhe dhëtë ribare shumerin që ma ka mundësu sot me kënë këtë, me qenë këtë, edhe me ndova me vete nëse këshë mujtë me organizojo një ekspozit humanitare, edhe nëse shiten 50% pikturave, 20% mi dhënë donacion për të varfërit. Për të varfërit. Okej, ne të marim përsi për nëngjarit të tila, kemi pak problem, por ne për cilim nëngjarje, kështu që bashkë bisedoni ju me organizatorit edhe besoj se kjo është një iniciativ shumë e mirë prej anës tuaj, cili që kemë ndu edhe për këtë kategoritë të shoqëris, që në moshtë hershme, në moshtë re, por ju e dini fare mirë se në qëfare thana jetojmë ne, dhe ndoshta jeni ofër këtyre nëngjarive. Mu po më guzon shumë fakti që ti e ketë zhvilluar edhe këtë sensin e të qenurit human, edhe ta vlerësojmë shumë, kështu që shumë suksese. Faleminderit shumë, Eron.